some make less. Pra disa që janë në nivelin ndaj mund të bëjnë më shumë, disa tjerë mund të bëjnë më pak. So I've noticed that when a person first reaches a rank, Çfarë kam bërë që kur një person arrin te ky nivel këtu, then they'll earn about half of this amount. So ata mund të kenë të ardhur gjysmën e kësaj shumës. The 9,000. Sorry, how long did it take you from going to zero to diamond level? Pra sa kohë të mori ty nga zero për të shkuar deri në fund pra tek Blue Diamond ose Presidential Diamond? So when I first began, Kur nisa në fillim, I thought I would be diamond in 3 months. mendova se kisha diamond brenda 3 muaj. We like the American spirit. Na pëlqen shpirti amerikan. And so I worked really hard. Pra punova shumë fort And in 3 months, dhe në 3 muaj I was elite. isha and then I kept working very hard. dhe vazhdova të punoj me vërtet shumë fort. And it took me 1 year to reach gold. Dhe mori diku te një vit për të arritur tek niveli gold. Now, the gold makes about $5,000 a month. Dhe te niveli gold bën mesatërisht diku te $5,000 të ardhura në muaj. And this was a very important rank for me. Dhe kjo ishte me vërtet një arritje shumë e madhe për mua. Because when I was making about $5,000 per month, Sepse kur arrita që të bëja diku te rreth $5,000 në muaj, I was making just enough to pay all of my bills. po merja aq sa më duhej për të mjaftueshëm për të paguar të gjitha faturat. And I went full time with doTERRA. Dhe aty vendosa të punoj me kohë të plotë për doTERRA. So from here to here, I had to have another job. Pra, nga atje në fillim deri tek niveli gold, më duhej që të kisha gjithashtu një punë tjetër. And then I had to work my doTERRA business in the evenings or whenever I had time. Dhe punoja për biznesin tim në doTERRA në gjatë mbrëmjeve ose kurdo ku kisha kohë të lirë. So it took me 1 year to go gold. Pra, më mori jetë një vit për të shkuar tek niveli gold, And then 1 more year to go diamond. dhe një vit tjetër për të shkuar tek niveli diamond. And then 1 more year to go blue diamond. Dhe një vit tjetër për të shkuar tek blue diamond. Just one little comment. Edhe një koment të vogël, Definitely, this is a very nice result. definitivisht kjo është një rezultat shumë i mirë. And I will comment on this, but I tell you, it's not one story. Jose's sister, she's also a blue diamond. Kjo nuk është histori vetëm një individi. Motra e tij është gjithashtu në të njëjtin nivel, pra nivelin blue diamond. Yeah. She's from Italy. Ajo është nga Italia, dhe jeton atje. And you might think, well, Ndoshta ju mund të mendoni, we are in Albania. ne jemi në Shqipëri. Do you know what is probably the second biggest country? A dini, ndoshta kush është shteti i dytë më i madh në Europë në doTERRA? Number 1 is Germany. Numri 1 është Gjermania. Numri 2 Romania. është Rumania. Which has some similarities, I would say. But please, Me cilën keni disa ngjashmëri do të thoya. just a quick question. So, Një pyetje e vogël. why did you embark on this? So you had a job, you had a probably Pra, decent ti life. kishe një Why? punë, kishe një jetë të What mirë, motivated pse you? vendose, çfarë të motivoi që ti hyje këtij drejtimi kësaj rrugë? So before I did doTERRA, I owned my own business. Përpara se të merresha me doTERRA, unë kisha biznesin tim And so I already was a business owner. dhe isha tashmë në atë kohë një pronar biznesi. And in 2008, we had a there was a financial crash in the United States. Kishte kriza e madhe financiare në Shtetet e Bashkuara. Did that happen here? In Greece. In A Greece? ndodhi këtu Okay. në Greqi. And so I lost everything I had built at that point. Pra, unë humba pothuajse gjithçka që kisha ndërtuar deri në atë pikë. And that was the best thing that ever happened to me Dhe ishte gjëja më e mirë që më ndodhi mua, because it made me humble sepse më bëri që të isha i përulur and willing to look at dhe something i like gatshëm doTERRA. për të parë diçka si puna e doTERRA. When I was first introduced to the oils, Kur u prezantova në fillim me vajrat esencial, I was the president of a company. isha prezident e një kompanie, I didn't have any time to even look at this, to look at the business. fare kohë për ta parë këtë si biznes. But I have 4 children, Por unë kam 4 fëmijë and
always in doctor visits. Dhe ata ishin gjithmonë në bizneset që kishin të bëjnë me mjekësinë. And and the medications just seem to lead to other medications. Dhe gjithmonë mjekimet sillin tek mjekimet të tjera. And there wasn't any healing that was taking place. Dhe për fjalë për shërimin këtu i kërkonte më shumë kohë që të ndodhte. And so this made me very open to Dhe kanë bëri mua që të goxha i hapur looking at natural forms of healthcare. për të parë forma të tjera natyrale që kanë bënë me shëndet. So a good friend of mine, he brought me this. Pra një mik i mirë më solli këtë He brought me this as a gift, si një dhuratë. and it had lavender, lemon, and peppermint. Dhe aty ka livando, peppermint dhe limon. And he also gave me a book, Dhe gjithashtu më dha një libër. and I read the whole book. Dhe lexova gjithë librin. When I went to university, I studied to become a dentist. Shkova në universitet dhe mësova aty dhe pra u bëra dentist. And so I took a lot of chemistry classes. Dhe mora studiova goxha kimi. And so as I was reading through this book, Teksta prezohet në tek ky libri. the first section of it was all organic chemistry. Pjesa e parë ishte gjitha kimi organike. But in here, you get to this point where you can look up ailments in alphabetical order. Po kur arrin te ky pjesa këtu mund të shikosh të gjitha elementet sipas rendit alfabetik And it'll tell you what oil to use. dhe do thotë se çfarë vaj mund të përdorni. So I bought a little kit of oils, Pra mora një set të vogël me vajra. and I thought, okay, every time something happens with my kids, I'm gonna first try this. Okej, çdo gjë që do të ndodh me fëmijët e mi, në fillim unë të provoja nga këto. And if it doesn't work, Dhe nëse nuk funksionon, then I'll go back to the medicine. atëherë unë do shkoj mbrapsht tek mjekësia normale. And so the first thing, Pra gjë e parë, my son, he was about 5, djalimi i cili ishte diku te 5 vjeç, and he had a terrible sunburn. ai pra pati një djegje nga dielli, So I të keqe. looked it up. Pra po shikoja It told me to use libri, lavender më tregonte që duhet të përdorje livando and tea tree. dhe vaj titri. And so, like Melaleuca, right? So I didn't even know what I was doing. Nuk e di se çfarë po bëja fare aty. Yes. So I was just like this. I was. Pra në këtë I mënyrë, had no idea. pra se kisha ide se çfarë isha duke bërë. But the next morning I went and before he woke up, I pulled his covers down and I checked his Përpara se burn. ta i të çoj, po shikoja se si ishte djegja. And Nesme everything was gone. dhe çdo gjë kishte ikur. And I was thinking, oh my gosh, do these things work? E përmendoja me vërtet këto gjëra funksionojnë. And so every time we would first try the oils to see if Çdo they would herë work. ne do të përdorim gjithmonë si fillim vajrat, nëse ato do të funksiononin. And all the doctor visits and the Dhe medications gjithë went vizitat away. tek mjekët dhe mjekimet ishin më njëjtë. Then my dad, Pas i mat, he developed type 2 diabetes. ai zhvilloi dhe pati diabetin e tipit 2. And so I called him, I said, I think I can help you. E mora në telefon e thash ndoshta unë mund të ndihmoj. And I was able to help him. Dhe pata mundësi që ta ndihmoj apo. I'm one of 10 children. Unë jam një nga 10 fëmijë. So one of my sisters, she had Pra depression. një nga motrat e Most of her mia life. kishte vullne nga depresioni, pjesë më të madhe të jetës së saj. So I called her, I said, I think I can help. Dhe mora telefon dhe i thash që gjë, unë ndoshta mund të ndihmoj. Another one of my sisters had chronic pain. Një nga motrat e mia gjithashtu kishte dhimbje kronike. I said, I think I can help. Dhe i thash unë ndoshta mund të ndihmoj. And every time I tried to help someone, it worked. Dhe çdo herë që unë mundohesha që të ndihmoj dikë, funksionoi. So then, after the financial crash, Dhe më pas krizës botërore, I had lost my company. unë e humba kompaninë time. I had been using the oils,
isha duke përdorur vajrat and I was helping other people, dhe po ndihmoja njerëzit e tjerë. and I thought, Mendova, I think I want to do this. që ndoshta unë dua që ta bëj Question for këtë you, gjë. sir. Yes. Pra një pyetje për ty. So you started, Yeah. but let's say you were